Cila është çmendëria më e madhe ose aventura më e madhe që ka bërë Klajdi? E bëra vitin e kaluar, hypa në një vulkan të ndezur. Hypa në vulkan të ndezur. Hypa në kraterin e vulkanit, i cili ishte i ndezur. Edhe nuk e di si jep, domethënë po të më paguaj, as do kisha bërë kurrë. Mund të vizitoni aty në Instagramin tim, kam një foto aty me një të çmendur posi punë ime që e takova aty maj kraterit. Nuk e di si jep. Po tani që po kujtë ti ke hedhur video nga i video dhe vulkan. Foto. Që ai vulkan mund të flasë nga momenti në moment. Domethënë, i ndezur. Po pse shkova më tani? Nuk e di. Edhe unë, realisht, dhe po të më paguanin, nuk të ta bëja. Nuk e di, domethënë. Se si e bëra, po e që e bëra. Nga ato njerëz që nuk shkojnë e di. Tek vulkanët e cilët janë aktiv, që shpërthejnë nga momenti në moment. Nuk e A di. Kishe frikë në momentet? Frikë kisha kur po zbrisja, se kur hypas kisha frikë. Pastaj kur do po zbrisja, thash, ç'a dua unë këtu më rrobo.